Marrin fund udhëtimet e gjata të personave me probleme në veshka. Duke filluar nga kjo e njëjtë, këta pacient do të marrin shërbimin e hemodializës në Vlorë. Sipas kryeministrit Rama, kostoja e këtij shërbimi, që ofrohet falas nga pacientët, është më e ulët për shkak të partneritetit publik-privat. Në atë lloj sistemi, paguheshin nga shteti 90 euro dhe merre një shërbim mizerabël. Në këtë skem, shteti paguan vetëm 80 euro dhe merre të shërbim që është standarde europiane, certifikuara, si kudo. Është shumë e rëndësishme që gjithë ata që bëjnë hemodializë të shpëtojnë si shpëtuan ata në Vlorë, edhe ata në Korçë, edhe në Shkodër, edhe ata në Lezhë me radhë sipas kontratës, të vijë ky shërbim dhe të mbarojë këtë torturë për qindra e qindra familje që shohin makte dhe plus janë detyruar shpeshherë ta bëjnë turin i tretë. Kryeministri u takua me pacient që ndërkohë ishin duke kryer analizën. Kjo qendër është një ndër 5 të tilla që hapen në vend gjatë këtij viti. Çka do të ulë ndjeshëm edhe shpenzimet e transportit që pagueshin për këta pacient.